Bashkitë ndërkohë kanë hartuar listat me personat që do të përfitojnë bonusin e qiras dhe një pjesë kanë nisur edhe shpërndarje nëpërmjet llogarive bankare. Aktualisht përfituesit kanë qenë të strehuar nëpër hotele, ndërsa një pjesë e tyre edhe në çadra. Në lidhje me këtë temë, tani do të lidhemi me gazetarin Angelo Haruni që ka monitoruar situatën në terren dhe do të na sjellë më shumë detaje. Angelo, të përshëndes, mirëmbrëma. Atëherë, si mund të përfitojnë të prekurit nga tërmeti, nga bonusi i qirave? Atëherë, Arlind, kushti i parë për të përfituar nga ky bonus qiraje është që banesat ketë qenë në pronësi dhe ajo të jetë shpallur e pabanueshme ose të jetë shembur nga tërmeti i 26 nëntorit. Ndërkohë sa i takon dokumentacionit që duhet të plotësuar në rastet e atyre familjarëve të cilat nuk kanë qenë në hotele pasi kanë qenë të akomoduar tek familjar dhe nuk kanë ndjekur procedurën, dokumentet që duhen plotësuar janë. E para ka të bëjë pikërisht me formularin i aplikimit i cili ndryshon nga bashkia në bashki sipas një formulari të cilët e miratojnë vetë këshilli bashkiak pasi do të jenë bashkitë të cilët do të bëjnë disbursimin e bonusit qirave. Më pas është akt konstatimi i institutit të ndërtimit, të cilët në disa raste nga kontaktet që kemi pasur me banorët e prekur është zëvendësuar edhe me thjesht foto ose prova fotografike nga apartamenti apo banesa e tyre e shkatruar. Gjithashtu duhet një certifikatë familjare pasi në bazë të saj bëhet edhe përllogaritja e masës së bonusit që do të përfitojë secila familje. Dhe në fund numri llogarisë në një bankë të nivelit të dytë. Dhe pikërisht për shkak të hapjes së numrit të llogarive ka pasur edhe një fluks ditët e fundit në banka, megjithatë asgjë jo e papërballueshme. Angelo, a kanë filluar të largohen familjarët nga hotelet drejt apartamenteve me qira? Po në fakt të parët që janë larguar kanë qenë ata të cilët jetonin në një apartament me qira në momentin që ka ndodhur tërmeti dhe këta edhe pse janë akomoduar për një muaj apo rreth një muaj e pak nëpër hotele, tashmë ato janë detyruar të largohen. Nuk kanë përfituar bonus qiraje pasi kanë qenë në një apartament të tyrin me qira, thjesht janë zhvendosur diku tjetër. Ndërkohë, tashmë që disa bashki kanë filluar të disbursojnë bonusin e qiras, ka filluar edhe lëvizjet nga hotelet dhe çfarë po ndodh është që disa hotele po paksohen dhe në momentin që kanë pak të strehuar të mbetur, ata zhvendosen te një hotel më i madh derisa të përfundojë gjithë procesi. Por për më shumë lidhe me këtë situatë, ju ftoj të ndjekim materialin e përgatitur. Strehimi në hotele është një zgjidhje afatshkurtër për të prekurit nga tërmeti. Tashmë një pjesë e familjeve, banesat e të cilëve janë shembur apo shpallur të babanueshme, kanë nisur të largohen drejt banesave me qira. Për momentin në hotel kemi 360 persona. Por ky proces është gjithkohës në lëvizje. Çdo ditë largohen persona dhe vijnë persona të tjerë nga hotele të tjera më të vogla, të cilat janë duke u mbyllur. Është një proces i cili po vjen drejt fundit. Por një pjesë të strehuarve në hotele kanë vështirësi të mëdha në gjetjen e një banese. Ato apartamente të mbetura në qarqet më të prekura kanë rritur ndjeshëm çmimin për teja saj çka ofron bonusi i qiras. Bona aplikimin dhe shumë sa qune se s'mani vesh me këto internetet ne. Ka dalë emri aty, po kërkoj kam qysh ma dite, me dhondër, me gocët, nuk gjejmë shpi me qira. Ku të mytë mund? Ne kemi aplikuar, pa nuk kemi gjetur. Kam net me ditë tana, kam net në Durrës, kam shkuar qark dhe s'kam gjetur, atje ata që e kanë po me ero, ata që kanë. Po them që nuk ka. Unë nuk e përballoj dot. Në bazë të marrëveshjes me autoritetet shtetërore, hotelet mund të strehojnë familjet deri në fund të marsit, për ndryshe rrezikojnë përgatitjen në kohë për sezonin veror. Afati jonë përfundimtar është data 30 mars, pasi më vonë se ky afat nuk kemi mundësi që t'i mbajmë, pasi na duhet dhe ne një kohë e nevojshme për restaurimin e hotelit, për lëvizje, arrendim tjetër apo pastrim gjeneral. Faleminderit që do na marrin edhe aq. Po shpresojmë tash nga shteti të na strehojnë ne që s'kemë në shtëpi fare. Nuk rri se ai ka hartë veta. Atë falenderoj unë se na marti si jetimi kam gjithë robi. Zoti na ka ndarë. Krahas personave të akomoduar në hotele, ende mijëra të tjerë qëndrojnë të strehuar në çadra, veçanërisht në zonat rurale. Ndërkaq qeveria ka premtuar se programi i rindërtimit do të përfundojë deri në pranverën e vitit të ardhshëm. Gati.
Angelo, ndërkohë, si do të veprohet me personat në çadra që kanë dashur, që ndrojnë pranë shtëpive të tyre pavarësisht dëmeve që kanë pësuar nga tërmeti? Sa më problematike, pasi është një numër shumë i madh, ndoshta edhe dy fishi atyre të strehuar në hotele, të cilët kanë preferuar të qëndrojnë në çadra pranë pronës së tyre, kryesisht në zonat rurale. Do të jetë një dimër i gjatë, pasi ata refuzojnë që të strehohen diku tjetër me qira apo në hotele siç kanë bërë deri më tani, por e vetmja mënyrë se si ata mund të marrin një përfitim, një ndihmë financiare nga shteti përmes granteve për ndërtimin. Kryesisht në zonat rurale kjo veprohet përmes vendimit të Shkëllit Ministrave, i cili ka dalë, por pritet ende që të zyrtarizohet dhe të marrin vesh se sa do jetë shifra, përflitet rreth 2 milion lekë të reja, të cilat do të përdoret për ndërtimin, sigurisht nën supervizionin e autoriteteve, po ashtu janë përcaktuar edhe disa tipologji banesash të cilat do të përdoren për të ngritur pikërisht banesat në zonat rurale, të cilat do të marrin përparësi në procesin e ndërtimit. Kjo është situata për këto familje, ndërkohë që kujtojmë dy mënyra të tjera për përfituar grante, ishin pikërisht bonusi i qirave, edhe pikërisht ky fond për ndërtimin. Falenderoj për detajet, ishim me Angelo Harunin.